Në reagimin e ti, Ministri Re ka thotë se nga një fjali e ti në një emision televizive, opozita kishtë nëzjerë nga konteksti vetëm pjesën e dytë përgjizës së ti në pyetjen, a do t'i kërkohet Kosovës me marveshjen e Washingtonit t'i e për teritor Serbis. Re ka thotë tutje se pas përgjizës së ti se nuk mund të përgjizët në pyetje hipotetike, por asesi askush nuk uzon t'i e për teritor për ulsen në OKB, sepse integritetit teritorialë, është i panegociushëm. Në insistimin e gazetarës se çka atëherë mund të jepet për atë ulse në OKB, ministri Reka shpjegon se ka përmendur idenë éventuale që Serbisë të lejohet kalimi tranzit në për autostradën tonë në detin Adriatik. Reka thekson se kjo është diçka që edhe deri tani është lejuar Serbisë dhe që është ngritur si ide edhe në kuadrin e procesit të Berlinit që nga viti 2014. Kjo është e tëra as nuk është vendim as qëndrim i qeverisë, por një mendim i imi personal dhe në pyetjen konkrete për një çështje konkrete, as gjë më tepër. Natyrisht, thot ministri i Integrimit Evropian se ai mbron qëndrimin e kryeministrit Kurti për reciprocitet me Serbin, si parim i marrëdhënieve dhe marrëveshjeve tona të ardhshme. Gjithçka tjetër vjen në shprehje vetëm më vonë, vetëm më pas. Më duket e pandershme që ata cilët nuk e kërkuan dorëheqjen e presidentit aktual, teksa negocionte zgjidhje territoriale me shkëmbime sekrete, të kërkojnë tani dorëheqjen time.